Ok, çuna dhe goca, këtu përsëri të jemi video re. Ok, sot do lozim prap Call of Duty, e di që ju ka munguar, çuna. Edhe normal shkolla, detyrat, kurse, gjonë këto e dini. Normal, si një student kështu si që jam unë normal. Sot, çuna, do lozim Call of Duty. Së shpejti do dalim në lëra me Roblox, me gjona kështu, do kënaqeni. Me kispet edhe ato, çuna, se ju them kot, mos ju premtoj kot, se nuk e di a do dalin a do dalin, me kismet. Por besoj se do dalin në vazhdime, se kemi edhe kohë pa postuar video. I kam vënë edhe sfidë vetes të kap një kë brenda këtij viti, nuk e di, çuna. I'm scared. Po, kemi marrë një armë epike. Është shumë e bukur, bro, shumë e bukur. Okay, let's go, hajde ta bëjmë. Okay, nice, që nga mirë, që nga mirë. Shihni pas ka okej, shihni pas ka okej. Shihni pas ka okej, që nga nuk e pas ka keq. Ju di një keq, që nga shihni pas ka keq. Uuuu, qa reloading pas ka. Sa reloading pas ka, re. Sa të bukur e pas ka. APS is ready. Sa që? Pëlqen? Oh, mos. A se njërë do vdesim dhe ne që Isha mirë. Hajde. Po që e mirë kjo. Shiko që reloading pas ka, shiko shko mirë. Ok, të një dhe një video tjetër në këtë, ose një video tjetër, nuk e di. Kemi që e them po registracion se sa të ndojnë, nuk. Po qa reloading pas ka, është shumë shumë bukur. Ju pëlqen? Unë them se po, ja vlen si epike. Shiko sa bukur është. Edhe reloading e pas ka që e hedh karikatorin edhe e merr direkt e fut në armë, po është super. Nuk e di se mendoni ju, çuna, po kështu mendoj. Shumë bukur. Super. Hajde po bëjmë një lojë tjetër, çuna, se miq kemi kopa lozur. Uf. Mezi po pres di sezoni i ri, çuna. Në tetor është ditëlindja e Call of Duty-t, do të thënë që mbush për vjetorin Call of Duty, nuk e di sa mbush. Nga 2019 deri tani i bie 6 vjet. 6 vjet. Gati te 7 vjet në 2026. Kështu që jetë, no. U bë dhe Call of Duty aq vjet sa mbush. Hajde të marrim një këtu. Ok, nice. Lërë në rëci, në tjetër, çuna, se që e mirë si armë, po që si epike, pas ka shenjë shumë mirë, u. Plus, shikoni se sa e mirë që duket shumë bukur, prit. Po me skin, ok, po i vëm, nuk e di që skini, jo, si duket skini bukur fare kësaj. Është më mirë normale, them, çuna, nuk e di ju, po, që ka më mirë normale. Po, i vure skin duket si kështu, jo, normale, si armë normale, po e modifikuar, nuk ka asnjë kështu e tjetër. Hajde. Hajde, shko ta fitojmë dhe këtë lojë, çuna, mezi po pres. Hajde. Hajde, po ndoshta do e fitojmë si duhet. Po si kur është me gjak kjo armë, e shikoni, çuna, shumë e bukur. Hajde, let's go, let's go. Super armë, kjo. S'ke që t'i thuash. S'ke që t'i thuash. Apo më një karambitin këti mi që e kësi. Mos, o dho. Ue, pas kemi të shkërkuar këtë armën, që ma t'ja marrim, nuk e marrim. Kur do t'ja marr këtë armën, o, aj, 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 e rrëzojnë tokë. Ishe jemi me këtë armën, që ma me këtë armën sot kemi. Mos, o vlla, po kishte lehtë do të, o, jo, s'te lehtë. Wow. Apo se pas ka dhe të modifikuar të marrë. Hajde, shkon të vlasin numrin. Ej, let's go. No. O, po këshin ka këshin, o. I të marrë dua. Ma mo, vlla. Ti na mbrapa, mo. Ti na mbrapa e di unë që në. Se di unë se naftë. Ok, çuna, të paktën u kënaqëm të le parë dhe kam dalë i pari. What the fuck, kam dalë i pari, u çuna. Ok, s'ka problem, çuna. Ok, çuna dhe goca, shpresoj të ketë pëlqyer kjo video, mos harroni bëni like, comment, subscribe dhe shihemi në radhës. Bye bye.